Shëndet King Rasim, do me thonë shejtonat e kom ish me shpire, kërkon e vetë. Let's go, liebe Leute! Ton bashkë ju kisha lutë që përshëndet baba. Theme kënina, televizorën që to kom qitë. Tash me desh luj kështu, me desh luj kështu. Qysht ma dën shpirt jam. Kjo video shkon për Lizën, Liza, ti hajde në në verë, unë me emër Zotit, po vi Minhen. Ti hajde tone, unë po vi të ti. E të me thonë që nuk takohem hiq. Kjo është e vërteta. Ju përshëndet Rasim Baba, biletën e nxirra, qështu po vi, edhe ti hajde në në verë, unë po vi Minhen. Qës me këtë video të përshëndeti. Hajde se në arvajnok ti me emër të Allahit. Të pi di cigare. Let's go! Liebe Leute, von heute. Hajde se të rrisë cigare. Allahu ma mundëson për të që mirë që po të vekshë mirë. Inshallah mundëson Allahu një ditë më largu për këtujt. Njerëzit më të këqijt që janë këtu në Hanover janë. Janë xheloza, shtin, poshtërsojnë njëri tjetrin, e marrojnë njëri tjetrin çfarë s'bojnë. Kush nuk vjen me ta ngjit dorën kur ti je keq. Veç më duhet me të myt, edhe ma shumë. Knaqe me një keq diçka. A vëden? E për ata me emër të Allahit, inshallah që ky vit është i marë, e më largon Zoti për këtyre maca të zeza, për të tove. E me emër të Allahit, do të bën Zoti mirë. Ftoft. Inshallah Allahu ma mundëson e kthejna në Kosovë krejt. S'dihet hiq. Pare kum bo, tona kum bo, shiha në unë qa me lypën e mo këtu. Shkoj ta bëj jetën, ta bëj jetën sikur, sikur filma. Edhe me emër të Allahit të ndodhë kjo. Se mo po gurbeta, se mo më zato ku me kërkon, s'pa më intereson kërkush, vetëm jeta e më intereson, kërkush nuk më intereson, hiq. Normalerweise wäre ja heute mein Schatz zu mir gekommen, weil ich habe ihm ja auch ein Ticket geholt. Aber ihm geht's gar nicht gut. Er kann auch nicht kommen. Und deswegen fahre ich zu ihm, weil ich weiß, er braucht mich und ich brauche ihn. Und soll jeder sagen, was er will. Ich bin für ihn da, wie er für mich. Shumë njerëz i ka kur të më shohin, ti e baba, ti e kështu, ti ashtu, mas shpine, qa një zezë Zoti thëjt, sa të poshtër janë, sa të flliqtina me njërin me tjetrin, s'kena qef me po kur njërin tjetrin mirë, veç keq e ma keq, gëzohem kur ti të kena dikën i gjendje të keqe, s'marrë me avy dikën nga të vetin, ja thonë i fjalë mirë, po veç më me poshtësu, me marru, kjo më bërë shumë më mërzit, pse jeni kaq i gjorë? O, kur ta jap Zoti, ta jap, kur ta jap Allahi, ta jap Badihava, s'më janë orë, kërkuj e rrisë. S'ka njeri që s'bën gabime. Asnjë perfekt nuk jemi. Po do të bëhet mirë. Po shumë jenë do maca të zeza, që më thunë i kishe. Je filmat jo. Dhe për ka se shumë njerëz jeni dekt për mua. Në matë që respektin do t'ja dho, po këtë ju kom kështu në zemër, senet të juve.